Persona kanë mbetur të lënduar si pasojë një aksidenti të ndodhur në orët e para të ditës së hënë, pra gjatë ditës së sotme në Prishtinë. Zëdhënësja e policisë në rajonin e Prishtinës Flora Ahmeti ka njoftuar se të lënduarit janë dërguar për trajtim mjekësor. Vetura dyshohet se ka rënë nga rreth rrotullimi në lagjin Lakrish të kryeqytetit. Sipas Ahmetit, aksidenti ndodhi rreth orës 3 të mëngjesit. Në aksident është përfshirë vetëm një veturë nga e cila kanë mbetur të lënduar 3 persona, derisa policia ka nisur një hetim për zbardhjen e shkaqeve të këtij. Vetë aksidenti.